Përbal me e sot, kam kënajsin të kem Benjada Nishani ose Benjada Jakic Por shëndetit të gjithve të dini që unë dojnë nuk e kam pagujtur <laughs> Si shumë shqiptarë kanë ardhur me dokumenta falso Unë jam një si këto thmit Në mbaj men helikopterit e policis Që kërkonte Që kërkonte për para Adoleshenca oh. jote në, në Itali hmm. Mami dhe babi nuk ishtë mundësime në Vesh me marka, prestigjose uh, si kalamajt italian dhe shkosha në shkollë, ishe shumë ftofë dhe kisha çupat dhe veshët që kisha i jepte dhurat mamit. Dhe që kisha i jepte dhurat. Që A të bën më të zgjuar ta fshehësh zgjuarsin? Nganjëherë mendoj që një sy hap, një sy mbyll, një vesh hap, një vesh mbyll. Të shpëton na disa situata. Bëhet fjalë pikërisht për një periudhë të errë të jetës tënde, që është të tumori i gjirit. Më pa. jep ti, okay, pa. nëse do që ta vazhdoj apo jo. Po, patjetër pa pa ja? pa mund të flasim, mund të flasim. Uh, unë atëherë mendoja më të keqën. Mm -hmm. E thoja, okay, do të ndodhi më keqja. Unë nuk doje jem më, dhe s'do vuaj. Po kur s'do vuaj, do jetë uh, familja ime. Çdo gjë në jetë është kalimtar, çdo gjë në jetë kalon. Të dua shumë. Adeon. Përshëndetje gjithëve nga ky podcast. E ftuara që kam përballë sot vjen për një arsye në dukje shumë të thjesht, por për mua një arsye shumë e rëndësishme. Ajo ditë të jetë pozitive në çdo situatë. Nuk e kam dëgjuar kurrë të flas keq për dikë, nuk e kam dëgjuar kurrë të gjykoj situata caktuara, ndaj kjo është një vlerë shumë e rëndësishme për shoqërinë që jetojmë sot. Përballë meje sot kam kënaqësinë të kem Beniada Nishani ose Beniada Jakic. Përshëndetje të gjithëve, të dini se u ndojën nuk e kam paguitur. <laughs> Falim djerë për ftesën, jam shumë e lumë që jam këtu. Je njësi nga moderatorët që unë nga Italia shikoja dhe më ke pëllqyër shumë. Dhe jam shumë e lumë që sot jam këtu me ty. Beni, pse dy mbi ti? Benjada Nishani dhe Benjada Jakic? Po, në fakt, këte pyqën në, në i bojnë shumë në, në Instagram, në TikTok, në Facebook dhe nuk e kam tërguar asë njerë në asë një intervist, për... Um, Unë jam shumë e lidhur uh, me familjen time, me familjen e mamit dhe me familjen e babit, por familja e mamit ka një histori shumë të prekshme mm -hmm. dhe kam bujtur shumë. Ësërgjyshim uh, ka qenë nga prejardhja, uh, muaxhirt nga uh, Shiaku, me origjin bosnjake. Atyre mm -hmm. ka qenë lufta me serbët dhe serbët i kanë vrarë prindët. Sërgjyshim ka ardhur në Durrës ku e ka adoptuar një familje durrsake aty është rritur, ka kryuar familjën e vet, është ka lindur gjyshim, uh, gjysha zonja dhe gjyshim, ka në kryuar një familje shumë të bukur, uh, me tre fmi, Linda, Ardi dhe Irma. Ma... Linda është mami o Linda është mami, po. Të them që gjysha e ka marë gjyshin atere me shumë dashuri dhe ka luftuar për të martuar me gjyshin që nga ana ekonomike nuk ka qenë më, mirë sa gjysha. Mm <të> Gjyshja vjen nga një familje më ngritur e kohës. Nga një familje e kohës, më ngritur, mësuese dhe e njihshin gjithë në Durrës, një familje shumë e respektuar me 10 fëmijë. Si atëre me me vujtur, me gjithë sakrificët uh, që kanë bërë gjithë shqiptarët, doshin që gocat merte një ideal me pozitë më të mirë. Ëh. Mm -hmm. uh, Gjyshja ka marrë gjyshin me dashuri dhe kanë krijuar si thash një familje shumë të bukur dhe un kam qenë besa e parë. <laughs> jam shumë e lidhur me me gjyqin tim dhe me mbiemër Jakiç. Mbas disa vite, unë dhe mami ikim në migrim në Itali. Mhm. Mm dhe gjyshja atëre ka qenë i smur, ka pasur një tumor shumë të keq. Ëh dhe mbas tet vite tumori e mori mm -hmm. me vete dhe unë doj nga kam shumë kujtime të bukra nga femëria me gjyshin në shiak ë uh, gjyshi ka qenë një person që si gjysh gjyshë shqiptar për mbesën e parë çfarë nuk ka bër. I vjosha karamele e te xhepi, <t disclose> ai i shkreti mundja i kishte marrë gjithë dorën, gjithë krahun dhe nuk lëvizte dot. ë uh, dhe ku vinte mami në punë, ai thonte gocën, "A i të gotë, ma ka marr lekë?" Le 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 thotë, "Edhe nuk fliste tamam, fliste mm -hmm. gjysëm me gjysëm." kam shumë shumë kujtime se nuk dua shumë të <gj them together> nuk dua të çaj, po kam disa kujtime shumë të bukura në gjyshi dhe ku vdiq atere, i kam premtuar mamit që gjyshi do jetoj gjithmonë dhe unë do mbaj mbi emrin e gjyshit sepse ai edhe po ka vdekur është gjithmonë pranë meje dhe është një lloj Uh, nuk e di tributi tributi që u boi gjyshit dhe familjes së mamit Beniada Jakiç Nishani duke të sikur uh, familja jote ndër vite ndër shekuj e ka patur atë ide në emigrimit, kush Ta. nga halli, kush nga sikleti, kush për të kërkuar një jetë më të mirë, i ka Ta. emigruar, uh, si që të dhe ti, pikërrisht uh, gjatë kohës që Serbia masakroj bëshnjakët, Ta. i masakroj familjen dhe ju desh të uh, emigron të dhe vinte në durës, Ta. familja jote në vitet 90 ka emigruar nga durësi për të shkuar për një jetë më të mirë në Italië dhe. Ta kujdes. Kujtojmë që kushtet atëherë nuk ishin këto që janë absolutisht, sot. Absolutisht. Absolutisht. Një shqiptar kur shkon sot në Itali ka një tjetër status. Një shqiptar që shkon te Itali në vitet 90 pa dokumenta shihe i ndryshe nga italianët, edhe pse ke qënë vogël, e ke ndjerë ti? Uh, e kam ndjerë uh, pak, por kam disa flashback shumë të forta. Mm. Uh, kam disa kujtime shumë të forta. Ne atere, unë me mamin atere nuk e erdo me dokumenta, Unë nuk isha benjada, po isha një cun i <laughs> si shumë shqiptare kanë ardhur me dokumenta falso, unë jam njësik këto fmit. Unë isëm nga vlora, unë isëm bas 2-3 ditë, sepse ania që unë isë fix ditën që du një shqim neve, nuk ka rritën destinacion. U përmbys për që e trukës? U përmbys, u përmbys, pa. Po, neve kemi pas shumë njerëzit, familja ime ka pas shumë njerëzit që dishin kush e ka marrë atë udhtimin. Ëm uh, un tani nuk nuk arrit ta konceptoj uh, si ka mundësi që uh, një familje ris riskion jetën e vet për një ardhur më të mirë dhe jo vetëm vetën e vet, po merr në krah edhe fëmin, edhe gruan. Do të thënë që brapa është një vujtë, një vujtje shumë shumë e madhe. Ë uh, neve m, për fortuna nuk u nisim atë ditë. Njerëzit si që u nisën nuk arritën në Itali rritëm disa ditë, mami me mua u nisëm, Uh, nga kanë dimuar shumë shokët e babit, që atere ka qen, kanë qenë bashkë. Mm -hmm. Dhe ku arritëm në, në Itali, si ku ishtë edhe për kujtimët e mamit, unë kam shumë, shumë flashback, shumë Cosa? pamje. Baj men, zhurë në helikopterit e policisë, që, mm -hmm. Që kërkonte. që kërkonte për para. Ne vesa arritëm, arritëm natën shumë bonë, imë mërqefur brënda një pëmë shumë të madhe, sepse kë policia kërkonte. Kërkonte dhe unë isha e vetë mja fmi që ishte të aje traget. Kisha tre veqë gjys, dhe um, uh, uh, ishe në uh, shumë rini, mm -hmm. një gocë dhe një plakë. Uh, I kështë në thanë mamit dhe babit mos më ershin randa. Se mund të batoja një. Mund të batoja, po. Mami kështë marrë një të me një panine, një uj dhe dy gjyra për të ndruar. Uj t'i kështë mbaruar dhe ku arritëm në Itali i vetmi njerëz që kishte uh, një shishe të vogël me pak ujë se ky uh, zotria. Ky zotria që kishte kursy ujin për ilaçet. Oh. Gjelëm një natë të brenda asaj pemës, një që spuljo, nuk e di si mm -hmm. për kthe në shqip, një shkure shumë e madhe. ë uh, una nuk qar. Mami thotë që jam sillur shumë mirë, s'kam qartur fare, sepse ndoshta fëmia e ka kuptuar rrezikun dhe ë uh, nuk kam fare turp të tërkoj këtë dhe jam shumë e lumtur për veprimin që kanë bërë prindëmia, pse na kanë dhënë një futur on një ardhmë shumë, shumë të mirë, shumë të shëndetshme, shumë të qetë. ë uh, po ai buri nuk mori laç të vet, oh. por dhan oh. ujitin mua. Po. Po. Oh. Dhe këto janë sakrificat që gjithë shqiptarët uh, kanë kaluar, dhe është i bukur të i kujtojmë. Se ajo që është edhe më e bukur për të rikujtuar është që kujtimet e tilla shpeshherë na kthejnë atë që është esenca e shqiptarit, sepse mm. ne kur jemi vërtet në në pikën e fundit dhe jemi në rrezik dim t'i ja japim dorën njëri tjetrit edhe këtë gjë duhet ta bëjmë gjatë gjithë kohës dhe vetëm nato, jo vetëm në ato momente po gjithsesi është të bukur të rikujtojmë që ne kemi atë ndjenjë humaniteti po këtë arsye do ndjehemi shumë që jemi shqiptarë mm -hmm. dhe ta bërtasim në gjithë <laughs> botë bëni pastaj uritë adoleshenca pa. jote në në Itali fillove ta ndjesh më pak këtë paragjykimin e të qenurit shqiptar apo vazhdonte të, të ekzistonte? Atyre, ëh, uh, deri fëmëria, deri moshën 10 vjeçë kam kaluar shumë mirë sepse isha e vogël dhe disa gjëra nuk i kuptoja. Ëh, mm -hmm. paragjykimet i kam ndjer në mosha ku fillova kovrita, në mosha 12, 13, 14 fillon në disa përgjukime, sepse unë nuk u visha si kalamajtë të tjera, hmm. mami dhe babi nuk ishtë mundësi me vesh me marka, prestigjose, uh, si kalamajtë italian. Uh, nuk e di po mundësi me marka këtu, po gjithë të thuash, si. Mund të thuash si të duash ti. Um, Adolescentët e moshëstime kishën Nike, Adidas, dërko unë kisha një pal atlete të bardha pa, pa brendë. Mm -hmm dhe shkosha në shkollë, ishe shumë ftofës dhe kisha gjupat dhe veshët që kisha i jep të dhurat mamit. Dhe që kisha i jep të dhurat. Që kisha, po. Kisha na ka, kisha kam, kisha italiane kam mbushur gjithë shqiptarët atëherë. Mm. Dhe e ndjesha sepse gocat kishën fustanë të bukura me këmishë, me Benetton, me me gjithë to brenda që shkosh në dhe unë nuk, nuk pëlqen të vetja dhe thoi e mami të po pëse unë nuk mund blej një pal naj pëse s'na blej një pal uh, adidas dhe mua dhe mami thot shketi mu së mërzit në ve pëpunoj me sa dritësh ti do kesh do shkosh të universiteti maj mirë do kesh një shpi shumë të bukur dhe unë uh, rishe qet pëse uh, për para meje shikosha gjithë të fjalët e mamit të realitet dhe gjithë um, ku na thoshin ka një albaneze. Mm -hmm. I thoja, që ke ju, julio, ja të rëgoj unë albanese <laughs> <laughs> Dhe është të ndodhe faktikisht Po, po Ajo që kuptoj është që Mami Linda ka që në gjithmon në pozitiviteti i shtëpis Edhe Mami Linda ka që në ajo që ta ka transmituar edhe këty këtë, këtë rezen e pozitivitetit që ti tashmo ja, ja transmiton gjithë të tjerë Uragano, uragano, gjithë mama shqiptare ka një fuqi, jasë zakonçme të fordë Mm -hmm. Nuk e di si adaljen me familje, me punë të shpis Nga njërë dhe me bura që durojmë <laughs> <Bëj> Po i shaka <laughs> Por te i shaka dhe mos nashajnë pasaj të quna qiptar <laughs> Bura qiptar <laughs> Që i duam shumë që... Tani, I duam shumë, i duam ki... pa fundë Po një qik janë të lastuar Po nga njërë Nga njërë Nga njërë Po pa burë nuk jetë oze ma I ke jetë pa burë <laughs> <Bëj>, Po mi qik demokratë <laughs> po thema shqiptar, mama shqiptar janë realisht një forcë sa një uragan të frikshëm. Nuk i nuk i parago nuk nuk, nuk paragono me asnjë mam tjetër. Nuk i krahason dot me, me asnjë as po, mam në botë. Po, brava. Është e shqiptare, është është e vërtetë e guximshme. Kan pasur shumë, kan pasur shumë shumë halle, ta themi shqip çfarë po, shumë halle. Ne kemi në në DNA, e kemi në gjak neve, s'kemë sa të bëjmë. Beni ke një moto për të qenë kaq pozitive në çdo ditë të jetës tënde, edhe kur tregon një histori të trisht, gjithmonë ka një dritë në fund të tunelit kur ti e tregon. Po, kam një moto shumë të bukur nga Latino, Pantarei, tutto scorre. Çdo gjë në jetë është kalimtar, çdo gjë në jetë kalon. Dhe e kam si moto sepse un mundom mos të shikoj gotën gjysëm bosh, të shikoj gjithmonë pozitivitetin, të shikoj gjithmonë ëm um, një mënyrë për të anashkaluar Uh, dhe për të hecur uh, um, në këtë jetë Um, duhet t'i lëmë caj gjyra negativa t'i lëmë, t'i hudhim rapa shpinave, sepse nuk jetot gjithmonë, uh, bëri pëse kështu pëse ashtu, pantarej tu të skorre. Cila është gjaj që vlerëson më shumë në jetën tënde, që sa është e thua, kjo është arritja më e madhe që kam? Unë ku shikom në pasyrë, uh, shikoj një vajzër e realizuar, hmm. e, uh, një vajzë uh, që mundot në çdo gjë që bën, ë uh, të jetë e lumtur, se lumturia është uh, nuk është e gjërat uh, e mëdha, është e gjëra të vogla. ë uh, dhe gjëra më rëndësishme është familja ime. Të një sin djetë familja që para shumë vite është më vitet nën vjetë vite, e migruan nga Shqipria në Itali, kurse ti vjen nga Italia në Shqipri. Ah, më stafin këtë temë se direkt thëriti, harben i shani, benjada këtheu në Tiran, që fa për bon në Tiran? Këtheu në Itali, në Itali, sa ke e ka të jeti të Tirana. Bërë qupa, qupa, po. <laughs> Babi son, ar, shani, më shkret. Që të thonë, harbeni të do në Itali? Arben i më do në Itali. Linda, ja kichin i Shani, thot, kam besim të ty, lufto, ë rinë në Shqipëri, po ti ndihesh e lumtur në Shqipëri, vajzë do në Shqipëri. Dhe Beniada si gjithmonë nuk ti ngjan as Benin as Lindën, bën kokën e vet. Ëh, uh -huh, dhe jeton gatje edhe këti. Po, jetoj edhe këndë anë dhe, dhe më ndoj që sot në, në 2024 do nuk ka më kufi. Uh -huh. Sepse Shqipëria ka ndryshuar. Ëh, uh, ndoshta shpesh herë shqiptarët na pyesin Beniada, ç'ne ti këtu pse s'po hipëm, pse rrin? Ëh, uh, nuk je normale unë nuk në duke normal ato që hikin një talinë në 2004, mira tere, mm. po sot që ne. Pse realisht Shqipria ka shumë qërat bukra, ka e shumë për para, dhe um, unë ku ka marrë në durës, um, ku isha e vogël, ok, atere nuk pëlqente, po sot avash avash rrugët, po ndryshojnë, ndërtesat, po bon gjithmon që qyt, një qytet ma i bukur, po flasë për mm -hmm. tiran mm dhe për duersin. Shko në Milano, i pyt një milanese, ku është aje rrugica nuk e din, njerës të shikojnë shtremt, Ndërkohë këtu në Shqipëri i kërkon një rrugic, i kërkon Në nuk e di, për mua... E pra se do të soja, do më thënë ta kërkosh ti, kam për shtypin edhe... Po dhe ta kërkosh ti! <laughs> edhe në kin ta kërkosh, po njërë zhit me këm me duar dhe dhe shpjegojnë. Unë më ndoj... Se mi afton t'i bësh që... Zbati mi uh, unë po le qilja? Uh, mi afton t'i bësh që të Shqiptar, Kam një mesaj për ju. Uh -huh. Unë më ndoj jetë, zhdo gjo varë si ti e pytë. Mm. po ti kërkon diçka me mirësi dhe me qetësi dhe me një buzëqeshje, ai njeriu që ka që ti uh, ke për balë, edhe po ka kaluar një ditë shumë të vështirë, është nërvosë, është, uh, është zirë me nusën, prapë, shiko një person me mirësi dhe, falë, gjagjikush e rëgjitë, sa si jam humbër, uh -huh. a i s'kanë A je harron nusën, do të është. Esti... <gjithen> A i ta të përgjishën në, në mjërësjedhje. Kjo është mesajji, të si mirë, që dhe nga nga tjetër, të si mirë. Dhe një, kjo ha. vajzë është mjeshtre, <gjithen> në më thënë më shihni këtu, kjo vajzë është mjeshtre e diplomacisë. Realisht. Do më thënë, nëse un un jam e kundërta jote, un di të them gjërat kështu ball për ball dhe Trot. e humb gjithmonë lojën. Po, duhet nganjëherë ball për ball, varr nga situata dhe ke ke kë për ball. Un do vitë të ty të bëj kurs. Edhe për shembull, un të ty të bëm pak më gangstere. <laughs> <laughs> për shembull, nëse ëm um, Do t'i thua është një djali që nuk do t'jesh më me të Okay. Unë nuk e kam fare këtë taktin që të ta zbukuroj dhe tha. thash, ime, tys, t'i vëj një fjongo sipër Dhe i që shiko, unë nuk në dijmë për tës mund t'jemi më bashk Ti si do a thoja Zëtja thush shutro që shkreti se i vjen një farë kardiak Pa thaj ke për sipër edhe jetën e, e fatulumit e shkreti që të humbi <laughs> Si do a thoja ti? Unë t'i thoja Ciao kuculo, kom e si uh <laughs> -huh. jetë, një gjo, kam një për të thanë Unë më ndoj që ne të dyja Jemi shumë të bukur, jemi shumë të mira. Mm për jetë uh, jeta shë gjatë dhe unë mendoj që nuk kemi më njoni për tjetrin. Gjithsesi unë do ngel gjithmonë të jeta jote si shoqe, uh -huh. na ke shpërkrah gjithë jetën, po si je jo si të dashur dhe një sinuse, po si një shoqë shumë të mirë. Çfarë mm. mendon? Ke ide të pëlqen? Se unë të kam shumë gjanë dhe nuk dua të humë në jetën time. Dhe këshu e le, shnetë. Edhe mbaron punë. Po, mbaron punë. Mirë, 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 <laughs> mund të amendoj këtë. <laughs> Ha. Bëj kërkes ambasadës, qa, qa ka ambasada vërdal, të gjitha bashkë, të qoj një përfajsuse si Benjada. <laughs> të gjitha, o më ndojshë, në ndërroj. Si kur të në politikë, ishë nuk dhe ishte. <laughs> bëj shaka, bëj shaka. <laughs> jo, e di që të shokë në politikë. O, oh, Të shokë në politikë. Edhe mund për që shumë politika. Sepse e di për qëfar më tepër, sepse duke cikur të gjitha gratë që bëjnë pjesë të politikës, duhet pa tjetër të burërohen po ta bësh re. Do të them, gratë që fotën politik asnjëherë nuk e luajnë kartën e gruas, një grua ditjet dhe delikate, një grua ka dhe këtë mënyrën që thua ti që e zbukuron një çik bisedën sa shforca e gruas, ndërkohë të gjitha gratë burrohen në politik. Pra ndaj do më pëlqente shumë që mudre, që, që, që Beniada ishte në. Ja, të shikojmë, të shikojmë, nuk i diet, nuk i diet. Beni unë thashë pak më përpara, unë mendoj që forca më e madhe e jotja dhe kontributi më i madh që ti ke dhënë shoqërisë shqiptare nuk e di a shumë e vetëdijshme për këtë se është shumë e rëndësishme që ti ke treguar shoqërisë shqiptare që gjërat mund të bëhen ndryshe. Gjërat nuk kanë nevojë të bëhen dhe të kërkohen me dhunë apo me përballje të forta. Një njeri mund të jetë i suksesshëm dhe i adhuruar nga njerëzit, edhe duke ruajtur edukatën e vet, edhe duke qenë i sjellshëm, edhe duke qenë një person që në fund të ditës do të përcjellë pozitivitet edhe humor. Frika ime në këtë mm -hmm. histori është që të marrin ka... mirësinë për dobësinë <laughs> ose a të shohin ty me syrin um, kjo bjondja që nuk është aq zgjuar e ndien diher uh, këtë lloj parajgjikimi. Ndoshta sigurisht e mendojnë, sigurisht në sheqerin në disa raste kam ë uh, kam kuptuar, kam kapur disa disa gjëra që sigurisht ndodhin në jetë dhe nuk kam nuk na kam pëlqyr, po mendoj që një femër ë uh, një femër e bukur gjithmonë do të ketë këto probleme, se nuk merr atë asjer seriozisht. Si ë mm. uh, po gjithsesi un uh, jam një person që edhe me qetësi edhe me busqeshje, i them gjithmonë në gjërat që më ndoj. Dhe më në fund, njërësit do, mund, do mundojnë gjithmonë diçka negative, si si dhe shmirë, si si dhe shkeqë, një fjallë do të thunë hebra se aje, kupto? Mm -hmm. uh, kur... ka vrarë kjo? Absolutisht jo, ja. absolutisht jo. Mi bëni pyetja që do të bëj tani është një çik ne i themi me qitje të largët në shqiptarët. Okej. Okay. E diti çfarë do të thot me qitje të largët? Diçka kështu shumë gjatë, shumë Është mm. diçka që po i bie, po mundohem ta kap nga këtej, ah, se dua të dal ah, diku. Aha. Mm. Ajuto, ol pa si. Beni, ajuto, ajuto. A të bën më të zgjuar ta fshehësh zgjuarsin? Ëh, varet na na situatat dhe mm varet na kë për para. përpara. Ëh, më ndoj që një sy hap, një sy mbyll, një vesh hap, një vesh mbyll. <laughs> <laughs> të shpëton nga disa situata. <laughs> dhe nga njerë, po më bje keq nuk o është <laughs> <laughs> po nga njerë tjetër edhe duhet të tërgojmë, që dheri këtu s'ke për shkel dhe sepse po shkel andej ke viz. Po më përgjësi, unë mundohem gjithmonë uh, ka njerë dhe bëjko si ku s'kuptoj sepse hajnë mo, duhet jetoj gjallë <laughs> Nuk ja vlen. Do të stresohem thoj. <laughs> Dua stresi e përdor shumë keq, të betohem. Ah, bëm bëm shumë keq. Më shura fjala bësh në një herë me stres, a të streson diçka në jetë ty? Na streson njerëz që nuk din të japin makinës <laughs> dhe i bin pip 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 dhe futën të djathtë se pastaj do kthehen sinistra. Njerëz, merrni patentën tamam, mos i bini shkur, sepse Benjada pasaj ja fut pip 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 ma kish si ma Dhe pastaj do thon ja normal kjo se femrën timon. Mm -hmm. Po, po, <laughs> një fjalë një fjalë kështu të pisët në makinë çikna. Do të shpëton? Kanë një herë, po. Nuk ka diçka që nuk të pëlqen tek vetja? po nga na fizike nuk pëlqejn uh, duart dhe këmbët e mia. Se? Sepse i se, kam shumë të vogla. Këmbën e kam 35. Nuk a dhe unë e kam 35-a. Po unë i them këmbi rushe, e gjë e bukur. Po shë së dore, si si... Shka, unë kam përshtypin që ashtu do të ajgjë e Mm, do të vi interesant. me me një kupuc lubut në dorë. O, oh, o, oh, po ato i blen vet me dorën ata tani, s'kemi më nevojë për princim që na blen kupuc. Se... Ato mund t'i blesh vetë tashmë oh. se mdole në një temp se ti e bën një biznes human. Of course, patjetër, mm, but Si po të tjetër. duket vetë në këtë në këtë dimension. Më pëlqen shumë. Më pëlqen shumë dhe më mendoj që gjithë dis, uh, që ka mundësi me hapur një biznes, ëm uh, duot që ti japin fuqi vetes, dhe unë e kam bërë Mas Big Brother, kam hapur brendin tim, Beni Official. Uh -huh. Dhe është diçka që fillimisht e mora me shumë me ankth apo bo, do t'ja dal, nuk do t'ja dal. Po sot uh, na bën shumë krenare sepse uh, mendoj që në Shqipëri duhet uh, gjithë rinia që ka mundësi uh, për t'i dhënë Shqipërisë diçka më shumë, një biznes, një aktivitet. Pse jo? Uh, kam hapur veçë uh, sportive. Ty. Mm -hmm. si ty. Si po kemi bëu diçka si shumë njerëz, si shumë njerëz, po kemi bëu gjëra ndryshme, nuk kemi në kompeticion. Si shumë njerëz, po ne kemi diçka, ne nuk na intereson fare kompeticioni, jo, ne prapë jo, pim kafe bash, zero, edhe po, prapë po. bëjmë dhe reklam njëra tjetrës, po, kemi duod, problem fare. Kafe Ferrari bën reklam me shoqet e veta. Hmm. këtu kam parë se <laughs> nuk ndodh shumë kjo gjëra. Nuk ndodh. Po, e kemi. Po, kam parë se kush ka një brand veshje, nuk e reklamon me një bloger tjetër që ka veshje. Jo, vetëm kaq, mundësisht të heqin nga Instagrami fare. A, e bëjnë dhe ato blogerën tjetër të të heqin nga Instagrami. Jo, jo, na dërgoni mua e dojnë se ne ju bëjmë reklam pa problem, goca. Ne ve jemi femrat që mbështesin femrat për Zotin se duhet si reklam feministe, nuk jam feministe, se nganjëherë janë çfarë femra që të bëjnë nevrika, po për çësi jemi suportuese. Duat, duat. Sot jam unë, nesër je ti, nesër është kush tjetër. E vërtet. Botash portokall dhe është portokall me rrota është. Brava. Benin, Un tani dua të flas për një temë të rëndësishme, po përpara se të flas për këtë temë, dua të të marr leje ty nëse okay. mund ta flas, të flasë, bëhet fjalë pikërisht për një periudhë të errët të jetës tënde, që është të tumori i gjirit. Më po. jep ti, okay, po. nëse do që ta vazhdoj apo jo. Po, patjetër pa ja? pa mund të flasim, mund të flasim, sepse duhet që të dërgojmë edhe për njerëzit që kalojnë disa probleme shëndetësore, mm. kemi edhe frymëzim. Së pari njerë un dua të di momentin kur ti e ke zbuluar. Atere, unë kam qenë në një klinikë estetika, mm -hmm. shkova për të bërë një vizit estetika, uh, dhe doktori që nga vizitoj, uh, pa që të pjesa e dekoltes, mm -hmm. kishe një gjëndër shumë të fort, që unë nuk e kisha, nuk e kisha kuptuar. Kisha disa dhimbje, po prapë nuk e kuptova, sepse janë disa momente që ndodhen që ke disa uh, fitte. Dhe ky doktor i thot uh, Benjada urgjentisht, uh, kam parë që ke një masë shumë të madhe të gjoksi, të bësh sa më shpejt një vizitë. Aty na erdhi si një utrëmba, na erdhi si një gur të koka, sikur na gjujtën dhe ëm në atë moment do mor fryma dhe skuptova pa çdo gjë zez, nuk pa mm. drita, nuk pa uh, ai përnotoj një vizitë për mua te spitali kur uh, kur vizitova. Ky doktor i ka qenë për mua një jemi bërë shok ndërkohë. Uh, një person që na ka mbështetur dhe një doktor, një senolog që na ka ndihmuar shumë. Vizita nuk mm -hmm. e bëhej dot urgjente sepse unë isha rezidente në në qytet, ndërkohë isha në Milano dhe gjithë vizitat pa pagesë do bëhen te qyteti im, ndërkohë në Milano edhe me pagesë ishte një listë shumë të gjatë atëse. Mm -hmm. Po, po. Prita një javë, që një javë ku uh, të thuan mund të kesh diçka të rrezikshme, nuk të duket në një javë, por të duket si një vit uh, të tërë. Të uh, ë bëna një biopsi, prita disa ditë të tjera për dy, për biopsin. ë uh, dhe ku doli biopsia, na thanë që uh, ishte diçka shumë të rrezikshme, por unë e kapa në kohë cili është mendimi i parë që pate pate në kokë në ato momente. Ëh, mundova përpara se të vinte analisa, mundova mm. kush që thot tani mami, çfarë ti them Lindës, çfarë ti them babit, si t'ia ja tregoj. Dhe kisha munduar që në rast mund të ishte diçka që të vështirë për ta ëh, uh, do bësha për të trajtuar. trajtuar doja që ato nuk të dishin asgjë. Mm doja ta kalosha vetë këtë te kalva, ke kalvario. Ja te pregove uh, lindës mamit? Mbas disa kohë, mbas disa kohë, jo direkt, sepse është uh, shumë ndjeshme dhe nuk doja ta tremsha. Ëh uh, dhe ka bërë shumë trajtime për ta zvogluar. Mm -hmm. uh, se masa ishe 5 cm uh, te dekolteja dhe 5 cm te gjoksi është goxha mas godxa. e madhe. Uh, për uh, intervjen shkojmë shumë mirë, masa e hoqa. Mm -hmm. uh, sot të boj shumë vizita, shumë kontrole, sepse janë tumor që të që mund të rikëthejnë. Uh, Gjithë fiber dhe si pozitiv, si negativ, si femrore, si mashkullore, që mund të morë. Mm -hmm. uh, dhe boj disa kontrolet, kontrolet, thjesht, për ta majtur në, në për, kujdes për vetën time, kujdes për vetën time, A të ka ndryshuar komplet vizioni për jetën pas kësa i njëjarë? Brava, ka ndryshuar pa tjetër. shpar isha pak ma në isha pak ma... shikosha gjyërët e vogla, mm, umërzica... Ma puntilioza, për në të Umërzica për punën, se së mora këtë punën, umërzica për gjëra që një njëri nuk mund të mërzitet. Po vetëm këndë të ndodhen uh, për para rezike jetës, i shikon gjithë zhverat shumë të vogla, edhe i thuan, wa, pëse më rëzita unë për këtë ndërko që mm. edhe mund të, mund të shkon të keqë, se shumë femra nuk e kanë nuk e kanë kaluar. Dhe... Dhe shumë rëndësishme që t'i japin një, një mesaj këture grave pa, dhe vajzave, se dhe që kanë vërre beni në shumë situata të grave cilat kanë zbuluar që kanë një tumor, frika e parë që kanë nuk është për vete në tyre, po është ajo që the ti, si t'ja them familjarve pa, dhe nuk duat t'i përfshi familjarët dhe nga kjo formë mbrojtjeje që gruaja shqiptare ka për kundrejt familjes edhe njerëzve vet të vetëm të afërt të vënë në rrezik edhe vetën e tyre. Po, e dim se uh, unë atëherë më ndoja matkeqën Mm -hmm. E thoja, ok, do të ndodhi matkeqa të Unë nuk do jem më dhe s'do vuaj. Po kush do vuaj do jetë uh, familja ime. Dhe i di shumë mirë që ku ikën përpara fëmijës sa prindi, prindi nuk e përballon dot dhe ideja që po i në të përfajnë tim nuk do kishëm përbaduar dhe do ishëm bërë shumë keq, a i gjëra muna bënë dhe... Po ti e një rez e djeli. <laughs> Thank you. Që do shkëllqe i gjithmon edhe i e një person që me këtë loj grinte jetë dhe me këtë loj pozitiviteti, do jetosh 120 <laughs> vjeç. <laughs> Faleminderit. Po faj ka qenë imi se se do kisha do kisha bër disa vizita, mm, t'ia japim këtë këshill vajzave. Sepse vaj, mami thonte, "Bë vizita, bë analizat, unë jo sot, jo nesër." Ka kaluar një vit dhe mbas një viti, mm -hmm. e kapa. Që ndërkohë po të tingjosha fjalën mamit po, po t'i lesha aperitivën me shoqën, po t'o lesha hadhën e punës, po t'o lesha pastruar, do kisha bër vizitën, dhe do kisha kaluar gjithë ato për e përsi që kaluam. Vini ti e shumë pastartore, me sa kuptova. Je e, unë Big Brother kam fituar fashën e fundorës, <laughs> ha, Ja, ja mora disa vajzë të tjera që boshin kohë sikur punoheshin aty, kupton? Po bëni më tregon çik ti nga ato që pastron ditë për ditë. Atër, se po futem në sikleta, jo, mis, shumë mirë. Jo, more, ditë për ditë, jo, mm. ditë për ditë, jo. Ëh, mm. uh, e din ç'është problemi, është se un jam rumaxhie, bëj romuaj, si so, thot, romuaj xhie, po. Romuaj, ua se them do. R. Bravo. <laughs> Mu, romu, Ja, gjie. Ja, gjie. Romu, ja, gjie. Bravo. Shumë vështirë, shumë shumë. E komplikuar. Në shë njërë, si do thujnë bënja, da, se kemë suar Shqipën në tre vite. Jo, ai, ti e perfekt me Shqipën dhe mua më përqenë shumë forma si ti e fletë Shqipën. <laughs> edhe ti e nga ato që fërkon edhe këto cepat këshu që duket, ja. uh, jo. jo dërna pik Jo dërna pik, pikë, vjen një, një grua që në ndimonë në shkreta, vej muzika të dhe pasrën pashpin. <laughs> Bene, qëfar duhet këta ideali që të jetë kratejë? uh, atëherë sigurisht jeti sinqert. Mm -hmm. Mos filloj me premtime pastaj bi që me një mesazh hikën dhe shtnet me pashëm, mm -hmm. se këto gjëra s'pëlqejn. Kam parë shumë njerëz që janë dlan me mesazh. Është mm. kja -hmm. Është turpshme. Një burr duhet të jetë burr deri në fund. Edhe ku ka probleme, ta marr shupën, ti thosh më vajs, këtë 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 këtë, ta flasin përballë. Më pëlqejn burrat dhe burrë shqiptar këtë e kanë. E kanë. E mendoj që kanë. Tani nuk ty. Për, nuk flas për veten time, për buetë të shoqës pra... time. <laughs> Se hajun ka shkollaj dojna. <laughs> Sa do ta pyesja? Ë, ta kuptova përpara se ti na pyesë të na bëje pyetën, sytë tuaja me shkëlqimin tim, si ti ti, mi sembra të velviston gatto. gato. ku sinqeriteti ka shumë të drejtë. Tani pa sinqeritet uh, nuk është një kërkesë e madhe çuna. Po, përtesha ka sinqeritet. Ëh, uh -huh. uh, ti je një person që don familjen. Ëh, uh -huh. që sigurisht do të krijoj familje, sepse uh -huh ka raste na ka ndodhur njerëz që nuk duan të krijojnë një familje. Edhe kjo është shoqëve tua, jo ty. Po, mua, kjo mua mm -hmm. ka ndodhur që ka ndodhur që një person s'ka dashur të krijojë një familje. Ëm mm. uh, më pëlqen shumë të stoj dhe më pëlqen një person që i ndan njërshir... pasionet me ty. Po, po. Po shumë mirë. Po. Nuk kanë, jam... nuk bëhet, nuk gjehet një kështu? Po, do të gjem, ti ke njerisha mund... Variant? po, mund të prezentosh. Ta një mund të shkreta, shkova dherën Paris. <laughs> e, do a do shtë të gjem dhe unë Paris, nuk i dhja, të shkojmë pra bashkë në Paris. E dhe të shkojmë Paris. Ta lesh burin në Tiran dhe të shkojmë në Paris bashkë, do t'i sojë Vlasenti, do t'i gjem burbe njadës në Paris. Më përqen shumë kur thot Vlasenti. Po, <laughs> e bëjmë, e bëjmë, e bëjmë. <laughs> vamos. E kemi, vamos. <laughs> Beni pas këti tregimi ka ishte bukur uh, Pojta, jo, amore, Nuk do ka se ka Ka koma? Po, të ka, ka përqesh. të qesh. Për të pusi për para njerëzit, mos ke turp të përqafoj të dashur në për vetë. Përse ka turp të të përqafoj ty, po, tani ka çuna ka, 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 që kanë turp të të përqafojnë ty në publik? Po, po, ka ndodhur në publik, jo, ja, mi shpirti publik ka njerëz aty përpara, spudhemi dot. Tani e sigurt që ky ishte single në ë? <laughs> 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 Super single. <laughs> tani ku dje momenti që ti don të japësh një në mball, edhe në mball, Dua, duhet të shpresh dashurinë në çdo vend ku je, gjatë të vogël ajo mm. tani e e piccole cose, un bacino stampo. E, tani e kjo dashuria e është në jetën tënde e? Jo, jo, tani un skam dashuri, çem kam dashuri për veten, uh -huh. për jetën, uh, -huh. uh për gjërat e bukura. Uh -huh. Po në këtë moment, dashuri, dashuri, dashuri. Ajo që kemi ne në kokë nuk është. Ajo që kemi, që kemi nevojë ne, ajo që duat, mm. një një super E super djall, ska. Nuk ka trokitur. Osh, jo, është në rrugë, po hec. Po hec, po hec, po, po, hecëm, to, po Shalat, ta fuzë çik bravo, më çik sprint lutem uh -huh. se. se e, e <laughs> <laughs> Bëni oh, për tisha kave, un um dua të më thuash si imagjinon ti veten kur je moshuar, ç'a sheh. Uh, Ëh, e shikoj më shumë, uh, kemi folur për familjen Spar, e shikoj më shumë nipa. Mhm. Mm e shikoj me një burë romantik afer, mm. e shikoj një gjyshe që përgatis gjërat mira për, për familjën e vetë, për bujnë e vetë, për një pat e veta, një gjyshe që ledzon pra dhe dhe poezi, mm um, në, një, në një shpi larë nga qyteti, mm -hmm. një nga kampanja, do është në Toskana, në do kështë mm -hmm. shumë, Uh, dhe shikoj, e shikoj moshën time, moshën uh, ma madhe, në super relax, në qëtësi, në mes një fush të bukur, me disa pula, me disa... <laughs> po, kam një panorama shumë relax. Toskana... Të shkanë. Po, Toskana... Po, edhe po shqe Toskana, para... edhe pun, muleti e bën punën. Po, po, shikoj një vitin e ri me gjithë familion afer, mm. dhe jam e sikur që do jetë kështu. Oh, oh, dhe më të mërë e mërë të se e mërë të E mërë shumë. Thank shum. you, thank you, do jetë, do jetë. Uh, ne kemi vritur në fund të kësaj interviste, se kemi folur, folur e folur, kështu që unë e mbyll gjithmonë me një pyetje që ja bëj çdo të ftuari, uh -huh. sepse dua të kuptoj edhe më shumë nga nga bot kuptimi i secilit dhe pyetja është kjo. E zëm se je 140 vjeç në dyer të parajsës. Çfarë okay. do doje ti të dëgjoje nga Zoti? Asa bukur. Atëherë, në moment që kam ardhur në dyer të parajsës, domethanë që çdo gjë ka shkuar ok. Uh, do do kisha ndjer shumë shumë e lumtur dhe ndoshta sigurisht nuk do të kisha kërkuar as as gjë më shumë Zotit. Mhm. Mm -hmm. uh, ë uh, sigurisht do kisha pasur dëshirë që Zoti ë uh, na thonte benjada ka momenti që ti mund të rish njerëzit tua, njerëzit që kanë ikur para kohe, tani është momenti që mund të shijosh sepse ti si ke shijuar përpara. Ëh ke do jetë gjora që do kishë më kishë pëllqyrë shumë. Zonja dhe, dhe Zotrinj ishte djeli i Shqipëris mm -hmm. tashmë dhe shpesë që ta kemi, ta kemi gjithë kohës. Të duha shumë. Benjada Jakic. Po Benjada Jakic. Brafë, dojna, je shumë e bukur, shumë e mirë dhe je një përcentuse që në Shqipëri do bëj një karjerë të frikshme. Zemër për mua mjafton që të njohë sa më shumë njërës si ty edhe të, të shohë sa më shumë njërës si ty që e... e e jetojnë vëndin ton. Edhe këtë e them pas një loj, pas një loj komplimenti rëthana ashtë se jemi në, në podcast, apo se po në ashojnë njerëzit. Se këtu në bëjmë qëfar të duam dhe themi qëfar të duam. Ashtë vërtet. Thank you. Falim Të dua shumë. Adon. Shemi podcastin tjetër.